Marina Vjosa është njëra nga prezantuese të më të dashura. E talentuar, Marina Vjosa arriti majat me punë dhe pas skandale. Marina Vjosa ka ku të gjatë qesh pjese ekranëve. E natyrisht duke qenë fityrë publike, bën që ajo të merret shumë me pamjen dhe dukjen e saj. E njohur edhe si motra e Luana Vjollcës, është edhe një nën shumë e angazhuar. Marina Vjollca gjithmonë gjen kohë të kujdeset edhe për shëndetin e saj. E duket se Marina Vjollca i ka fobi, shkuarjen te dentisti, e këtë ka dëshmuar përmes një foto, ku shiqet në një klinikë